Komandanti i misionit të NATO-s në Kosovë, por Enrico Burduani, të mërkurën ka takuar presidentin e Kosovës Jos Osmani, sipas një komunikate për media lëshuar nga Kuri, gjatë takimit komandanti italian ka nënvizuar rëndësinë e komunikimit dhe koordinimit të rregullt në dobitë të sigurisë së qëndrueshme në Kosovë dhe në rajon. Ata shkëmbyen mendime për situatën aktuale dhe për bashkëpunimin ndërmjet KFOR-it dhe institucioneve në Kosovë. General Major Burdani përsëriti përkushtimin e palëkundur të KFOR-it për një Kosovë paqësore dhe stabile, thuhet në komunikat. Gjatë takimit, siç pretendohet në komunikat, Burduani ka potencuar dhe bashkëpunimin e ngushtë ndërmjet KFOR-it dhe zyrës së BE-s në Kosovë, ku përfshihet mbështetja për dialogun e lehtësuar nga BE-ja për normalizimin e marrëdhënieve. Ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, thuhet në komunikat, KFOR-i vazhdon të zbatojë mandatin e tij bazuar në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s të vitit 99 për të kontribuar në një mjedis të sigurt edhe për të gjithë njerëzit dhe komunitetet që jetojnë në Kosovë dhe ririn e Velvizjes në çdo kohë dhe në mënyrë të paanshme. KFOR-i punon në koordinim të ngushtë me policinë e Kosovës dhe ULEX-i, misioni Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit, në rolet e tyre përkatëse si reagues të sigurisë. Një ngjarje e rëndë dhe tronditëse ka ndodhur në komunën e Klinës, ku dy persona humbën jetën si pasojë një vrasje dyfish me armë zjarri. Sipas informacioneve, incidenti ndodhi rreth orës 17:15 brenda një lokali, duke shkaktuar panik dhe shqetësim të madh në komunitet. Viktimat identifikuar si Albison Shlivova dhe Recep Shlivova, dy shoqëtorë u qelluan nga njëri identifikuar si Jon Hoti. Burime ekskluzive për gazetën raportuan se njëri nga të ndjerët u godit me një plumb në pjesën e majtë të gjoksit, i cili fatkeqësisht rezultoi fatal, duke shkaktuar vdekjen pas vetëm disa minutash. Tjetri i plagosur rëndu transportua me njëherë në emergjencën e spitalit të Pejës, por mbërriti pa shenja jete. Sipas prokurorit të çështjes, së dy viktimat i përkisin moshave të reja, gjë që e bën këtë krim edhe më të rëndë dhe tragjik për komunitetin lokal. Gjithashtu janë publikuar pamje nga momenti kur ndodhi ngjarja, të cilat po përhapin gjërësisht në media dhe rrjetet sociale, duke thelluar tronditjen e opinionit publik. Policia ka nisur hetimet për të sqaruar rrethana të plota të kësaj vrasje dyfish dhe për të përcaktuar motivet që çuan në këtë akt të rënd. Rasti mbetet një ngjarje e përgjithshme që ka tronditur komunitetin e Klinës, duke arritur shqetësimin për sigurinë dhe stabilitetin e zonës. Sulmi terrorist i Banjskës që përshkallëzoi tensionet në veri të Kosovës mund të ketë ndodhur me dijenin e Rusisë. Madje ky vend mund të ketë ndihmuar në planifikimin e ngjarjes së shtatorit vitit kaluar, kështu thuhet në raportin Kosova në diskursin e politikës së jashtme ruse, që u prezantuar në kuadër të konferencës ndikimi aktorëve të huaj në sigurinë kombëtare, organizuar nga qendra kosovare për sundime sigurisë. Sipas raportit, në javët para sulmit, zyrtarët rus dolën vazhdimisht me paralajmërime të forta për një krizë të afërt në Kosovë, duke vajsuar perëndimin për gjyqështyrje në rajonin drejt konflikteve. Jeta Losha, autori i raportit, u shpre. Në datën 9 qershor 2023, Lavrov lëshoi një deklaratë duke thënë se do të ketë pasoja të paparashikueshme në Ballkanin Perëndimor nëse situata në Kosovë vazhdon të keq trajtohet. Ndërsa disa ditë pas sulmit, zëdhënësja e ministrisë së jashtme ruse Zakharova tha se gjithë kjo që ndodhi erdhi për shkak të veprimeve të Kurtit. Për spastrimet ndik të serbëve në Kosovë, para së gjithash në raport thuhet se Kosova është më shumë se thjesht çështje territoriale për Rusinë, por ajo është simbol gjeopolitik i rezistencës në integrimin euroatlantik të Ballkanit Perëndimor. Kosovës i rekomandohet të forcojë aleancat me shtetet aleate, duke nisur edhe nga koordinimi i politikës së jashtme me Shqipërinë. Prezidenti i sapo zgjedhur Donald Trump njoftoi të martën se John Ratliff ish drejtori i tij i inteligjencës kombëtare, i cili është renditur si një kontribues në projektin 2025, është zgjedhja e tij për të udhëhequr CIA-n, por kjo duket se nuk u ka pëlqyer disa mediave serbe, teksa kanë rikthyer sot një foto disa kohë më parë, kur ai bënte shqiponjën me duar. Ata e cilësojnë skandaloze këtë foto, ndërsa shtojnë në një fotografi të një periudhe më të hershme. John ka treguar me duar shqiponjën shqiptare, simboli i Shqipërisë së Madhe, duke bërë thirrje për shkatrimin e suverenitetit dhe integritetit të vendeve në Ballkan. Ratliff njihet për lidhjet të forta me komunitetin shqiptar në SBA. Në vitin 2016, mori pjesë dhe foli i ftuar special në forumin ekonomik të diasporës shqiptare në gjithë SBA-n, të mbajtur në New York, organizuar nga rriti shqiptar amerikan. Shkruan më të Informer, gjenerali amerikan Wesley Clark thotë se Shqipëria ka pasur edhe sukses në zhvillimin ekonomik, thekë ka sipas tij Kosova mund të bëjë më shumë. Clark u shpreh se prezidenti i zgjedhur amerikan Donald Trump do të marrë vendime të dhura në raport me vendet e Ballkanit Perëndimor. Nuk kam ndonjë mesazh specifik, un jam këtu për të parë zhvillimin ekonomik. Shqipëria po bën shumë më mirë dhe zhvillimin ekonomik. Kosova mund të bëjë më shumë. Të ndihmojmë këto rajone të kenë më shumë prosperitet. Unë mendoj se është një periudhë tranzicioni, u shpreh më tej ai. Detajet të reja janë zbuluar nga emërtimet e administratës së presidentit të ri të SBA-s Donald Trump. John Ratliff në krye të CIA-s, ndërsa senatori Marco Rubio janë vetëm dy prej tyre. Analist politik Renard Shalet, tek se ka folur në studion e Politico për këtë emërtime, ka thënë se në fillim ka pasur pikpamje të tjera për Trumpin, që në fillim i kanë pasur dy pikpamje të ndryshme për Trumpin, njëri Trump cili do të ishte ai se çka po fol në zgjedhje dhe Trumpi tjetër që ka më shumë edhe të bëhet president, nuk kam arritme të viju shumë nga politika tradicionale jashtë me thaj, e për ishte dërguari në posasëm të shëbaz për dialogun Kosovë-Serbia, Richard Grenet. Shala ka thënë sa i do të emërojë dhe në pozitë më të ullu, duke mos përjashtuar përfshirën e ti të paktën e impost në administratën Trump.
Mike Waltz e ka emërtuar këshilltar për siguri kombëtare njeriu më i fuqishëm të faktur në Amerikë, dhe juri është presidenti. Ky Grenell besoi që për shkak se do të jetë emëruar në një rang më të ulët, do të emërohet më vonë. Tani emëron njerëz si kryesor të administratës. Nuk besoj se do të jetë njeriu kryesor i administratës, por që do të jetë në të, shtoi më tej analisti politik Renar Shala në një intervistë.